Amanetin tjera. Do ta provoja të pak. Po kjo është familja madhe që jo ndërruar apo ka më shumë se katër? Shiko. Apo të smarizën. Si është ajo shpreha vjetër që Oreksi tha vjen duke ngrënë. Bravo. Mariza, je dakord? Jo. Për mua është mbyllur. Edhe një ndim të madhe gjithashtu kam dhe mamin e Seldit se janë 4 fëmijë. Edhe nuk përballojmë dot, është e lodhshme. Mariza edhe për ty? Po normal që ka qenë. Po normal. Mos kur është ky sezoni që smuren virozat, është diçka që po smur një, do fillojnë me radhë. Edi çfarë, Flor? Në momentin që janë të vegjël, thoj esa të marrin këmbët. Esa të marrin këmbët e tipi goja se pastaj. Pa. Kur marrin këmbët e gojën, e thoj si sul një të pushoj që të më lëri pak mëra. Pastaj fillon kopshti, fillon shkollën, mendoj se duhet kjo, duhet libra, duhet refletoria, jo po i uzu me këtë shoqe, jo po duan kurse duan gjatë gjithë kohës atëherë kur mendon ti që bie qetësi atëherë të vinë më shumë ajo ngarkesa prindërore. E keni menduar që gjithmonë të jetoni në Berat? E keni menduar ndonjëherë, e keni diskutuar ndonjëherë nëse do të lëviznit, nëse do të shkoni diku tjetër? Pavarësisht se ti prindrit i ke patur atje dhe